Je njeri i dashur, je njeri empatik, je njeri që i përqafon njerëzit, që i thua du fort, e ku di unë. A në qoftë se ti thuash gjithë këto gjërat edhe ti kesh me të gjithë, ti do për burrë, këdo që ja thua këtë. Ngre duart lart, pastaj dhe them, "Okay, unë nuk do flas më me njerëzit." Ose do jem super akull edhe se them asnjë fjalë të mirë askujt. Se pastaj i ke dhënë shpresë. Po në fund ditës përfundimi ky doli që një palë ndjente, njëra s'ndjente. Nëse, unë kuptova nga opinionistët që ky ishte Big Brotheri më i jashtëzakonshëm, ça kemi parë deri tani. Ndjekur. Nga opinion, jo më thanë se. Po, i ndjekur që tha po. Qa thanë? Që i ndjekur, po përtej parashikimeve ndoshta, ë? Ky Big Brother i këtij sezoni, domethënë. Llogari fare, jemi zero. Oh, unë jam lodhur pa fatë. Hajde mashtrusi, ec, ecim, ecim mashtrus, ec mashtrus, ec e mashtrus, ec e mashtrus, ec. Ka parë publiku. Iko, po, ej, po si ke ftyrë burri të. Se e kam Kallxoj më se se na Po e put kam Se bosh mashtrues, mor plak. Ka gjë me A mos e na ke shit këtë perfektin. Këtë radhë. Shi si shko të qesh. Ik mos i pas e Jo, mi qenë me punë. bo glamram. Do doja shumë, Jo se po s'ta nuk kemi kam thënë, mos e po do të mbroj. tash i dole bluff komplet. Bluff komplet. Çfarë mashtrusi? Tamam. S'ke magji, ma erë s'ke magji. Është komplet s'ke magji.